Besimtarë të shumtë ortodoksë dhe qytetarë fierakë kanë ndjekur mbrëmjen e djeshme, të premten e madhe e të shenjtë, procesionin e Epitafit. Ashtu sikundër edhe tradita e përvitshme, Epitafi ka dalë në qytet në orën 7:30 nga Kisha Katedrale e Shën Gjergjit, shoqëruar nga dhjetra besimtarë të grupmoshave të ndryshme. Edhe këtë vit ceremonia simbolike është paraprirë nga banda frymore e qytetit. Epitafi ka përshkruar qendrën e qytetit të Fierit, duke përcjellë në qytet mesazhe paqeje, besimi, shprese dhe ringjalljeje. E premtja e madhe e quajtur ndryshe e premtja e zezë, është dita kur kujtohen vuajtjet dhe vdekja e Krishtit, ndërsa Pashkët janë festa e ringjalljes së tij nga të vdekurit, premtimi i përjetshëm i dashurisë së tij ndaj njerëzve.